Kanë mbetur detaje të vogla për inaugurimin e stadiumit të ri të Kuksit, me një kapacitet për 6.000 vendesh dhe që ka kapur shifrën e afërsisht 9 milion eurove, prej ditësh ka përfunduar shtrimi i tapetit të gjelbër, ndërsa po montohen edhe stolat e fundit në tribunën qendrore. Dorëzimi i stadiumit do të bëhet pasi të bëhet edhe një ndeshje provë, që testohen ndryqimi, të plotësohet mobilimi brenda, se do duhet ndrohen lojtarët. Nuk është ba mobilimi akoma, i ambienteve të brendshme. Pasaj do bëhet dorëzimi dhe do filloj edhe mirëmbajtja nga ana e edhe shfrytëzimi nga ana e bashkisë dhe klubit. Stadiumi i ri i Kuksit përmbush kushtet UEFA-s, duke filluar me transmetimin e sinjalit, dhomat e dedikuara për skuadrat, gjyqtarët dhe gazetarët, ndërsa ka edhe ambiente cateringu. Ndërkohë janë bërë edhe vendet e dedikuara për sistemin VAR, ndërsa edhe siguria është në një nivel shumë të lartë. 56 kamerat instaluara në stadium me cilësi shumë të lartë, që kapin çdo detaj. Si nga në tribunës të fushës, zona e parkimit, gjitha cepot të stadiumit. Inxhinieri Luan Dashi tregon edhe një detaj që i ka bërë përshtypje gjatë gjithë periudhës së ndërtimit, që ka nisur në gusht të 2019-s. Për ne ishte pothuajse ndeshje futbolli çdo ditë. Tifoza kishte çdo ditë në katër anët të stadiumit shumë interes. Edhe shumë padurim. Ndryshin nga stadiumi i vjetër, tek i ri do të ketë vend edhe për parkim.